Politike nuk ka bëjmë policinë, nuk ka bëjmë rezultatet, po thoni ju, ka bëjmë interesa politikë. Ta analizojmë se drejtori i përgjithshëm i policisë gjinë në këtë situatë, do të thotë që sa shumë rëndësishë motivi nëse do jep të dorëheqjen apo shkarkun, kjo është çështja kryesore. Unë mendoj që a ju gjinë një situatë, ndoshta për sepse të bëjmë analizën, po them, e ati që u largu nga policia është më e thjeshtë për ne, sepse në fundit në linin nga disa indikacione që nga vet letra që ka shkruajtur, nga vet komunikimet që ka bërë në përmjet medjave, dhe të thotë në linin disa të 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 drejtë. Apo Gledis Nano nuk pati rezultate? Për mendimin tim, çështja kryesore është çështje politike. Unë personalisht kom pas... Po politike si? Unë personalisht kom pas rezervat e mija në emrimin e Zotit Nano, jo në aspektin e ti, si ndoshta nga ana teknike si shta prokurori, por në aspektin e backgroundit ti në drejtimin e policisë shtetit, sepse maksimumi ka qenë shef krimesh dhe drejtori antiterrorit, që është një sektor që është pak specifik. Pra nuk ka arritur që drejtohet minimumi një, gjatë karierës të ri, një komisariat, sepse drejtimi një organizatet të tilë me 13.000 punës, nuk është qështje që promovosh nga ambasada, promovosh nga kryeministri, pra, është edhe qështje prevoje. Dhe unë e kam kritikuar mënyrën në fillim, mënyrën se si, përzidh stafin e t'ingusht. Është e vërtet ajo që ministri ndërhynë e më thejë thash po, gjithmonë këshiltarët e ti të ngusht personal, nuk ja dikton ministri. Pra është aftësia ti, vizioni ti, që ndërtoj një staf të ti, që mos bi në fundit, mos bi dhe prej e kësaj politike. Hedër Mataj, pse i larguan Gledis Nanën? Pra, Gledis Nanën, për mendimin tim, panë që nuk ishte një person që ishte drejt për drejt inkriminushëm, nuk ishte lidhje vetë drejt për drejt me, për mendimin tim, me aktivitete kriminale, ose me lidhjet forta kriminale, dhe me sa duket nuk prenoj që të bodhë dhe pjesë e kësaj në përmjet emrimeve ose heshtjes e ti. Sepse, ne jemi mësuar këtu dhe kemi drejtorin, ishtë drejtorin, që del publikisht, bashkë me prokurorin dhe mashtron publiku. Pra, një drejtorin përgjithshëm i policisë, tjetërson provat dhe qeveria Eduard Troket dhe realizon objektivat për qeverinë. Ky nuk i ka realizuar objektivat, sepse në mendimin tim nuk është bërë pjesë e këtyre emrimeve dhe klaneve politike. Pra, nuk e lidhe me objektivat e trupës policisë shtetit, por me objektiva politikë, po thonë dhe juve. Ajo është thjesht motiv, si që shpjegoj prokurori, është gjithë një klauzor në ligjë aty, që du të argumentu. Që për mua nuk duhet jetë, sa tjetë ajo klauzor policisë shtetit pavarur në Shqipërin nuk e. Absolutisht jam me ty në dakord, por ajo gjithë një klauzor nga anë e ligjit, që ti komentohet publiku dhe të ushqet publiku, sepse s'kish argument tjetër, justifikim tjetër. Për dhe i sa, flitet edhe në media dhe që është bojë një takim para prak me zotin, mes Nanës dhe Çuçit, që nuk janë dhe akurcu për dërheqen, pastaj është morë hapi dytë ligjorë. Besi Rallëherë, u përmond edhe në panel, kemi patur një reagim të ambasë.